Selam aleikum, jemi në podcastin e radhës, shpresojmë që gjithsecili të jetë i kënaqur me pjesën e syfyrit, të jenë qetësu, dritat vazhdojnë akoma ndizën edhe më shpesh si duket kur vjen ai 10 ditë i fundit i Ramazanit, fillojnë të shtohen njerëzit. Po duhet dhe pak, po që është duke ardhur avash. Po është duke ardhur se unë ndjej për shkak gjatë kohës që vi me makinë, se duhet të kaloj në përqendër, përveç zbukurimit që ka Tirana dhe gjitha komplet, pa ma kur vim edhe ke dritat e pallateve, kur I shoh që ndezin ato llato, do thonë janë tani përpara ka qenë 1, po 4 jo. Tani kanë filluar të bëhen barazime dhe fillojnë edhe shtohen më tepër. Alhamdulillah. Vëllezër e motra të nderuara, mos e humni mirësinë e këtij Ramazani çdo ditë, le të lidhemi më shumë me Zotin e gjithësisë. Kjo është ajo që kemi si synim. Prandaj edhe podcasti këtë vlerë shpirtërore ka. Shqyqyr Zotit, mund të nisim pak ndryshe podcastin, do t'i pyesim edhe për shumë nga selamet, nga navine, nga dije do më thonë që fillon pas të Berlini, Gjermania, Italia, nga gjithë botë, Franca, vetëm nga Kina s'kemi. Përveç Kinës, deri tani s'kemi arrit deri në Kinë. Atëherë, kam një pyetje që kam edhe për komentuesit, kush mundet ta gjejë një përgjigje. A lejohet se dua të çoj një person për shkak dashurisë që kam për profetin sallallahu alajhi wasallam, dua të çoj një person të bëj umre në emër të profetit sallallahu alajhi wasallam, për dërgumin e Zotit. Pra siç shojmë për shembull për nonën, për babain, për babën, me dërguar një njeri, thonë se njihet si tip bedel. Në këtë a lejohet për pres, domethënë se si mund të jenë për shkak të pjesa e komenteve dhe gjërave. Po mirë, le ta lejmë atëherë pak të hapur, se të shohim ChatGPT a I jep këtë përgjigje. Qofse vëllezërit edhe motrat e gjejnë shpejt, por që kam përshtypjen se nuk e jep, për shkak të specifikave duhet po të hysh thellë, ndoshta kur e pyet mund ta japi përgjigje, por ty Zoti tash përbleft që e ke këtë njet, nuk je I pari. Jam I sigurt që gjithë ummeti Muhamedit alayhis salam me kënaqësinë më të madhe do pagunte dikënd ose do shkote vetë për të bëjë umre për pejgamberin alayhis salam për shpirtin e tij. Besoj se po. Nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë, pse? Pejgamberi Muhammed alayhis salam është ai I cili Zoti e zgjodhi për pejgamber dhe ja zbriti Kur'anin dhe ja mësoi Islamin, dhe ai ja mësoi Islamin gjithë tjerëve. Vetë ai ka thënë, men dala ala al-khairi ka fa'ilihi, ai I cili udhëzon një person për një vepër të mirë, e merr shpërblimin si ai që e veproi. Për shembull, ti thua, kush ka mundësi ta ndihmojë atë jetim atje? Del njëri thotë, po ka mundësi unë. Dhe ja çon, po themi ushqime. Po themi. Ky që I çoi ushqimet me shpërblimin e vet. Ky që nxiti merr soi shpërblim sikur I ka dërguar dhe ky ushqime. Prandaj pejgamberi alayhis salam nuk lejohet me ixhmat e dietarëve që dikush të bëjë një vepër të mirë nga ato që janë sanksionuar në shariatin islam, për shkak se ai I merr vet automatikisht. Ja ka bërë risk I madh I Zot. Pra nëse gjithë antarët e ummetit, po themi Abu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu, Talha, Zuberi, 10 persona me xhenet, morin shpërblime për specifikën që ato kanë pas, pejgamberi I përfshin gjitha veprat e mira të ummetit. Dhe ti nuk ke nevojë ta bësh një që po e bëj këtë umre për pejgamberin, po bëje për vete, sa ajo I shkon automatikisht pejgamberit alayhis salam. Bile sa më mirë ta bësh ti, sa më shumë shpërblim, aq më e plot I shkon. Aq më e plot I shkon. Mashallah, domethënë kjo ndikon edhe për të rregulluar aq më mirë dhe njetin tënd që ta bësh sa më mirë, sa aq më plot dhe më mirë. Çfarë ka I të mirë kjo? Kjo ka I të mirë që na mëson neve, për shembull, pejgamberi alayhis salam nuk është I soi si sot si nesër. Sepse në këtë ditë Ramazanit, gjithë veprat e mira që bëhen I shkojnë dhe pejgamberit, ai nuk është si sot edhe nesër, sepse ai është ngritur ngrada përsëri. Allahu Akbar. Kjo na mëson neve diçka si musliman dhe muslimane, dhe ne kemi qef shumë këtë Ramazan të bëjmë xhami të mëdha në Podujev. Po. Kemi dëshirë, do ta shpalosim pak më në ditët në vijim. Për shembull, inshallah na bëj Zoti risk që ne, si Fondacioni Firdeus, të bëjmë një xhami në Podujev në lagjen,
në cilën e kemi ndërtu lagjen e shtëpiave për ato që kanë pas nevojë, që të strehohen. Tani, bëhet xhamia. Dhe ne do vdesim. Qofsa e xhami vazhdon të funksionojë si vakuf, si sadakatul xharie, që është edhe mbasi ke vdekti, ajo funksionon për të mirën e njerëzve, ti asnjëherë në botën tjetër s'do jesh një ditë njësoj. Nesërmen ti je më i mirë se gjithë sevapet atyre që janë falë aty të vjesh përblimit. Prandaj kjo quhet nga gjërat më të mëdha sadakatul xharie, është sadaka që rrjedh. Apo vakuf që ti lën i vend dhe thu çdo lek dhe çdo burim që vjen nga ky vakuf do t'i shkoj sevap për fenë e Zotit, apo për jetimin, apo për të varfrin, apo për shkollim, apo për bursa, apo për studim, apo për çdo gjë që ka nevojë. Kur ai lek administrohet për këtë gjë, ti mund të kesh ndru jetë, po ti je akoma i gjallë, sepse ty të vinë shpërblimet e kësaj vepre që ti e le. Do thënë, nëse pyesim me pak, po themi humor, nëse pyesim për shkakun çani niveli është pejgamberi sa selam, do na vi përgjigja kur, para pyetjes apo pas pyetjes. Po, se çdo sekondë vetëm se ngre. Si bëjnë këto miliarderët që fitojnë çdo sekondë, thot pyete tani apo kur e fillove pyetjen apo kur e mbarove. Kështu që pejgamberi është, për shembull, t'japi shembull më konkret? Patjetër. Ne kishim në emision për 2 familje me jetim. Si qysh Zotit lekët u bon, me mira vetë kontribuan. Si gjithmonë. Do bëhen 2 shtëpia për jetimin. Ndoshta ato shtëpia që do ndërtohen do jetojnë më shumë se ne që donatum. Kur ne t'jemi shpirti jo në botën tjetër, ato jetim apo fëmijët e atyre do vazhdojnë në këtë bamirësi që është botë, jetojnë, strehohen, të ngrohen, të jetojnë aty, të shjehen, e me radhë, shpërblimi do t'i vijë gjithë donatorëve edhe nëse kanë ndruar ato jetë. Do thënë për çdo natë që flen gjumë, për çdo gjë që e shfrytëzojnë atë. Për çdo natë që si ka piku moçatia, për çdo natë që ai është më mirë dhe. Po. Allahu Akbar. Do të thënë nuk është thjesht vetëm bëre shtëpinë dhe kaq bëro. Dhe gjithë mirat që ai përdor gjatë gjithë kësaj kohe ty di. Edhe fëmijët e atyre derisa të vazhdojë ajo shtëpi. Kështu që ka mundësi që në këtë botë ne të krijojmë hambarin e veprave të mira që të na ndjekin edhe në botën tjetër. Mashallah, dhe vetë podcasti këtë qëllim ka duke shpërndar dijen. Inshallah o Zot. Që të arrisësh këtë lloj grade që ka pas profeti sallallahu alajhi wasallam, që besoj është unike në gjithë njerëzimin. Bëhet fjalë që po. Kush ka qenë momenti më i vështirë? Se këto grada nuk vinë kot, kanë shkaqe. Po, është e vërtet. Kush ka qenë momenti më i vështirë të cilin profeti sallallahu alajhi wasallam ka pa veten vërtet në kushtum? Gjëja e parë që duhet kuptojmë është që pejgamberi alayhis salam ka qenë njeriu më i kthjellët dhe më i qartë i besimit islam. Pra ai e ka ditë çdo thot sakrifica, ai e ka ditë çdo thot vështirësia. Ai ka ditë mirë ajetet e Kuranit sa ti i kanë zbrit dhe ai ka memorizuar i pari, dhe ai ka ditë mirë thënit e Xhebrail Eminit që i ka mësuar ti traditën profetike. Dhe ai ka qenë super i qartë se ku po shkon. Ai ka qenë i qartë për këtë që po themi ne që do të vinë gjithë sevapet e ummetit. Dhe ai ka qenë plotësisht i qartë që po synon xhenetet dhe shkallët më të larta. Dhe këto gjëra, edhe në këtë botë, nëse do të arrish maja të larta, do bësh shumë sakrifica. Nuk mund të jetosh si një njeri i thjeshtë dhe të bësh i pari botës. Patjetër ka nevojë për sakrifica të veçanta. Pejgamberi alayhis salam ju është lut Zotit gjithësisë dhe i ka thonë o Zot mos më provo mua më shumë se ç'përballoj. Që është lutje që ajetet e fundit surës Bekare për të gjithë ne. Pejgamberi alayhis salam e ka ditë që pejgamberët vetë ka thonë sprovohen më shumë se gjithë njerëzit e tjerë. Pastaj ka thonë ato që janë më të devotshmit e me radhë sipas gradave. Zoti i jep gjithë secilit sprovë ai sa ai mund të përballojë që mos shkatërrohet në besim. Pejgamberi e ka treguar vetë kur ka qenë dita më e vështirë. E ka pyetur një herë Aisha radhiyallahu anha dhe i ka thonë o i dërguari i Zotit. Kur ka qenë situata, dita, momenti më i vështirë i jetës tënde? Aisha ka pas një gen, një pjesë të fisit vet nga Taifi. Dhe pejgamberi ka thonë, ke njerëzit e tuaj Aisha. Allahu Akbar. Ta shikoje thot fytyrën time se si ishte skuqur nga dëshpërimi, nga sikleti, nga stresi, aty do e kuptoje më mirë se çdo të thot sprova. Çfarë ndodhi? Para kësaj, Zoti i gjithësisë i jep 2 goditje të mëdha pejgamberit alayhis salam. 2 sprova të mëdha. Një shpirtërore dhe të brendshme dhe një mbrojtëse dhe të jashtme.
ka pas një grua brillante që e ka dash shumë. Dhe herë ka thonë një shprehje që do ta kishte ëndër çdo bashkëshorte. Ka thonë vlla inni ruziqtu hubbaha. Tha un jam furnizuar me dashuri për Hatixhen. Dhe i madhi Zotës provon vdes Hatixha. Kuptohet sprova e madhe. Profeti ka qenë kampion i kalimit sprovave. Kur ka qenë në Medinë Allah, këtu në këtë çast po flasim kur ishte në Mekë 13 vjeçarshin e Mekës, në Medinë i ka pas 10 vjet. I kanë vdek 3 vajza si dritë, edhe i ka vdek Ibrahim i vogël 2 vjeç, afërsisht. I ka kalu dhe kanë qenë në kulmin e aktivitetit dhe në kulmin e devotshmërisë dhe në kulmin e vizionit dhe në kulmin e shpërndarjes islamit. Po sprovat kanë qenë një vajzë mund t'i vdesi dikë dhe shkatërrohet jeta atij përfundimisht. Përse pejgamberi i kanë ndruje 3 vajzat si dritë, djali i vogël dhe ka qenë kulmin e performancës njerëzore, i pa imagjinueshëm si njeri. Nuk mjaftoi Hatixha, e cila ishte përkrahja shpirtërore. Imagjino çfarë shprehje e bukur ka thënë, un jam furnizuar me dashuri për të. Pastaj Zoti e sprovon me xhajen e vet. Ebu Talibin. Profeti ndojshin sa dilte nga dera e shtëpisë ta vritnin. Ai që e mbronte ishte Ebu Talibi. Ishte i pari fisit dhe thoshte nëse ma prekni Muhamedin, jeni në armiqësi me gjithë fisin dhe pastaj kalonte hesap tjetër. Mirë bashkëshortja, që kur shkonte në shtëpi ishte vetëm, po tani edhe kur dilte jashtë, ishte vetëm, sepse çaja që kishte një autoritet shumë të madh kishte ndruar dha jetë. Ka zbrit Xhebrail Emini. Wa tawakkal ala al-hayy. Ka zbrit ajet. S'ka dy. S'ka pas nevojë për dy. Tha tani Muhammed, mbështet ju djallit që s'des kurrë. Allahu. Kapto sa e bukur? Wa tawakkal ala al-hayy alladhi mbështet ju atij që është i gjallë dhe i përjetshëm që s'vdes kurrë. Pra, bashkëshortja, Xhaxhai ishin 2 mbrojtje, njëra shpirtërore e madhe, tjetri kur dilçe ti nga shtëpia, mos u mërzit. Ai që të mbron ty, atë që e beson ti kaq shumë dhe e don më shumë se çdo gjë tjetër, ai s'vdes kurrë, atij mbështet ju. Si nga jetët më të forta të Kuranit. Siç e kishte natyrën e tij optimiste, i pa imagjinueshëm si njeri. Tani, e vetme gjë që mund ta kuptosh Muhamedit alayhis salam është vetëm të t'japi Zoti një panoramë ta shohësh. Si ka jetuar që ti të kuptosh pak se është e pa imagjinueshme si. Pa imagjinueshme është. Imagjino i vdiqën shumë shpejt dhe nuk e mori veten shumë shpejt. Çfarë amaneti kishte ai? Amaneti i tij ishte ti tregonte Mekës dhe botës Zotin e vërtet një dhe një vetëm. Ky ishte mesazhi apo jo? Xhebrail Emini për këtë zbriti, Kurani famlar për këtë po zbriste. Mësimet e Xhebrail Eminit, ajo që quhet tradita profetike, për këtë kishin ardhur. Nga Isa alayhis salam 600 vjet, shpallja kishte filluar të pluroset. E të kishte problematika, atëherë erdhi origjinali që nuk i lëvizmoi presje. Është kështu apo jo? Atëherë shumë shpejt e kaloi këtë plagë të madhe. Qoftë kur hynte në shtëpi ishte vetëm, Hatixha e priste gjithmonë me dashuri të madhe, kur dilte ishte në rrezik për jetën, se xhaja s'ishte më për ta mbrojtur. Po kjo nuk e pengonte. Shumë shpejt e mori veten, edhe nuk i tha Ebu Bekrit. Do bonte udhtim. Mund t'i thoshte shokut më besnik Ebu Bekrit. Pse? As Omerit, as Osmanit, as Aliut. Pse? I tha Zeidit. Sepse ka qenë strateg dhe kështu kanë qenë pejgamberët vizionar të mëdhej, donte të shkonte në Taif për të shpërndar Islamin dhe për të marrë mbrojtje për Islamin, po donte që mos ta marrin vesh Mekasit se nuk do ta lenin e do ta dëmtonin. Ideja është nëse do shkonte me këto figura. Qofse do shko, po ishte për udhtim të largët. Okay. Pra, është për gjë serioze. Me Zeidin ishte i thjeshtë. Po, është të rrethinat, po shko deri diku. E dyta, ka shku në këmbë. Po të hipte ndeve, është për udhtim gjatë. Ku po shko Muhamedi? Sa ato e gjurmonin çdo çast. Tani mendonin që është opsu se i vdiqë dhe xhaja, iku dhe bashkëshortja, ato thoshin shqyr. Dhe kur u nis me Zeidin dhe në këmbë, sa në këtu është në periferi të Mekës. Ose ja vlen me gjurmë. Jo, s'ka gjë, sepse shko logjika. Si është logjike. Ka shku 100 kilometra
në Taif për disa ditë në këmbë. Gradualisht, duke qëndruar natën aty ku duhet, duke vëzhguar që apo e gjëmonin apo jo. Në këmbë për mos ra me sy, se tham për deven. Ka shku në Taif me shpresën se Taifi po e pranon si pejgamber. S'kishte ardhur akoma periudha e ndritshme që do ta pranonte fisi i Medines. Ishte akoma pak më herët. Pra lumte afërsisht rreth 4 deri në 5 vjet përpara se ta pranonin ensarët e Medines, edhe shkoi Medina është ndritshme që u ndërtu pasaj për 10 vjet koncepti gjigant islam. Dhe ka bërë sakrificën në këmbë, se po fliçim për sakrificën. Dhe ka shku vetëm me Zeidin. Nuk e ka pas problem me rreziku jetën e vet. Qofse Mekasi do t'i shkonin mbrapa dhe shikonin që ai ka ikë më shumë se ç'duhet, nuk kishte çudi fare që ta vritnin. Kurse ka pas problem, qofse do e vritnin duke qenë në rrugë për të shpërndarë fenë të Madhit Zot. Si e pritën banorët e Taifit? Çuditërisht, ato e kam prit në formën më të keqe të mundshme. Nuk e mendon të këtë pejgamberi. Se ka qenë shumë i tishëm. Për shembull, çfarë na ndodh neve, si besim vegjël që jemi? Nisesh ti në emrin e Zotit, e të shkoj keq. Sot po nisem për keq, e thot pse më shkoj keq. A është kështu? Niset me bë zullum, si ecin gjërat siç duhet, edhe thot pse më eci keq. Por ti me drejt Zotit nisesh për mirë e gjë keq, s'pas ka, ti thu ç'po më ndodh mua? Ja. Pejgamberi ishte kështu se kishte dituri. E dinte kush është keq e kush është mirë. Dhe e dinte që dirigjenti, ai që i dirigjon gjërat në mënyrë të mrekullueshme, nuk ka njeriu me mendimet e veta. Njeriu bën sebebet, krijuesi i madh i qejve dhe i tokës dirigjon situatat. Ne nuk e dim kush është më e mira për të ardhmen tonë. Pejgamberi u nis për çfarë? Me shpërnda fenë të Madhit Zot se Mekasit nuk po e pranonin. Dhe shkon. Dhe kishte piketu 3 njerëzit më me autoritet të Taifit. I njifte normal. Dhe shpresonte që minimumi do bisedote edhe do jepnin një lloj shpjegimi, edhe nëse se pranonin. Ai e tentonte dhe e provonte. Pra pristet paktën minimumin etikën njerëzore. Që dhe arabët e kanë pas në atë kohë. Mikpritje. Paktën të kalonte. Po do e shohim, do e mendojmë edhe Taifi ishte qyteti i dytë më i fortë mbas Mekës. Dhe e kishin shumë të vështirë si njerëz të vegjël që ishin, dilçin kundra Mekës. Kishin interesa financiare. E kupton? Dhe kur ke interesa financiare dhe se kupton besimin, ke përborësh të vrasësh e të gjunjësh këdo, mos të prishën interesat e tua. Ato nuk po e kuptojshin çfarë fati madh po i vinte në derën e tyre. Shkon ke i pari. Troket. E hap derën ai dhe i thot për çka ka ardhur Muhammed? Vrazhd. Ka marrë tha me të sjell shpalljen e të Madhit Zot, me kërku mbrojtjen tuaj ndaj Mekasve që po sillen keq me mua. Plot ironi dhe me urrejtje të pashpjegueshme i ka thonë, aty të gjeti Zoti me të pasgjet ty Zoti pejgamber, atëherë çdo gjë në këtë botë ka mbaru. Me fjalë ti je i vogël shumë për të mbartë këto shpallje kaq të mëdha. Pse? Se mendojshin po tishte se me vërtet Zoti do zgjedhte një, do ishin ato, jo Muhamedi. Muhamedi ishte i rob i mirë, i njeri i mirë. Kurse ato kishin autoritet madh në popull. Muhamedi në Mekë se kishte këtë autoritet. Pra, arritën deri aty me mendimallësi sa Zoti do t'i merrte leje cilin bonte pejgamber. Ishin çuditshëm dhe këto të gjitha janë fragmente të mrekullueshme si i shpjegon Zoti në Kur'an. Iku i pari. Imagjino tani në moshën e pejgamberit ka qenë këtu afërsisht 48 vjeç. E imagjino pa i bërë gjëra asnjëri duke e thirrë në fenë e Zotit dhe të përplasë dikush duke të ofenduar, duke të tallë. Dera përpara fytyrës. Kuptohet, është shqetësu. Ka shku këtë tjetri. Ai e ka prit më rënd se sa i pari. Ka thonë, mos ekzistot qap jam qofse ti je pejgamber. Pra, jo që se pritën mirë, po kishte edhe një natë të brëndshëm, një cmir, një zili. Kishin vujt gjithë këto vite, që pse ky ka dalë tani në Mekë dhe bosi pejgamber, ka filluar me ai trazuj çik ato interesat ekonomike. Dhe shiqyr që i erdhi situata në dorë,
që të krijojshin një aleancë më të ngrohtë me Mekasit për të kapur një lek më shumë. Njerëz vegjël. Shkon ke i treti i bën më ironi të madhe se sa kjo. Dhe pejgamberi alayhis salam thot, o Aisha, të më shikoje shqetësimin tim kur merrsha ofendime njëri pas tjetrit, por gjithmonë me ide në zemër që unë jam rrugë drejt. Si ka thonë kur i vdiq Ibrahimi, syt tanë lotojnë, zemra është të dëshpruar, po me gjuhën tonë themi vetëm atë që Zoti është i kënaq. Pra duhet dim të dallojmë këto. Mund skuqet fytyra, mund shqetësohesh, mund stresohesh, mund friksohesh, por ka thonë vetëm atë që Zoti i gjithësisë është i kënaq. Mendoj që e mbylli. Kthehem shpejt në Mekë. Po ja ka kërkuar dhe i nder. Këtyre i ka kërkuar i nder. Ka thonë, me që s'po më prisni, paktën mos i lajmëroni njerëzit e Mekës. Se nëse këto do lajmëroni që Muhamedi ka ardhur me kërkuar ndihmë ke ne, pra nesër po ta pranoj fis, ne futemi në probleme me atë fis dhe ky fuqizohet. Pra të paktën tha, ruajeni këtë amanet, mos i lajmëroni Mekasit për këtë gjë. Pa dal mirë nga periferia e Taifit, i kishin nis njerëzit ato me spionu në Mekë. Përveç kësaj, për të fitu pikë në Mekë, e cila ishte kryeqendra, ja kanë nxjerr njerëzit më të shmendur qytetit dhe fëmijët dhe kanë filluar ta godasin duke dalë nga periferia e Taifit pejgamberin më të madh që ka pa njerëzimi. Dhe ky shqetësim i pejgamberit, kjo skuqje, ky stres që po kalonte, kjo ngushtimi kraharorit të çastit ju shtu më shumë. Dhe e gjuanin me gura edhe e fyenin me lloj-lloj fyerjesh. Derisa Zeidi kur e ka pa që gurat që e godisin filloi të rrjedhë gjak, i ka dalë përpara për ta mbrojtë. Se tham ka ik vetëm me Zeidin, nuk ka ik se ti ishte Omeri, nuk e bëjshin ato atje, se kishin frikë. Po kishte shku me Zeidin për mos me ranë sy. Dhe ka dalë me vështirësi, edhe ka dalë duke e goditur dhe duke e fyer, po kush? Shtresa më e ulët e shoqërisë Taifit. Kurse këto paria që i kishin nxit vetëm qeshnin nga larg. E ka dalë i dëshpëruar, edhe ka bëj apel me veten. Ka thonë, unë u nisa për të shpërnda fenë e Zotit, ndodhi gjëja kundër që kisha mendu. Neve, e di që do thonim? Tani Zoti pse e bori këtë? Unë nisa me shpërnda fenë ati. Për ty u nisa? Për ty u nisa. Kursa i thash, sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i kthjellët, ka qenë i qartë. Ai kur Zoti ja shtote sprovën, ati ju shtote lumturia, që po afrote më shumë ke sunduesi i gjithësisë dhe ishte dhënë shansi të sakrifikote për atë. Prandaj ka thonë një hadith sakt, cilin Zoti e don e sprovon. E sprovon, e teston derisa e ke nivelin e besimit dhe të vën notën. Ka dalë edhe i ka ngret durët. Ka thonë, o Zot, dobësin time, nuk ka thonë, kaderin tatë jo të mirë, si çdo mendonim ne. E ka dhënë fajin vetë se s'kam ditë me tjetër tamam. Kjo ishte. Për shembull, shkon ke doktori nesër, ata bëjmë çik reale apo jo? Që të përfitojmë ne edhe vëllezërit e motrat që na ndjekin. Sot ne na ndodhi gjë, shkojmë ke mjeku, thotë je i smur me kancer. Je i smur me këtë sëmundje të pashërueshme. Gjëja parë që na shkon mend neve është pse ma dha Zoti këtë? Është logjike për nivelin e besimit që kemi ne. Ti ndosë kjo pejgamberit alayhis salam, ai do thoshte o Zot, atë që e cakto ti është më e mira. Të qofsha fal, ti je krijuesi, un jam krijesa. Ti je Zoti, un jam robi. Edhe mbyllet historia këtu. Ai shkonte sipas asaj që i caktonte i madhi Zot. Kurse ne kemi dëshirë për besimit dobët, të shkojmë atje ku duam ne. Por brenda nesh ka dhe logjik, po ka dhe pasion, ka dhe ves, ka dhe epshitkësia, dhe po ndoqën këto, atëherë jemi shkatruar. Si, do të themi gjë të lezetshme. Mike Tyson, jo Neil Tyson. Se kemi folur duket për Neil Tyson. Neil Tyson është shkencëtari, një nga fizikantët shkencëtarë më të mëdhenj sot në botë. Gjithë njohin Mike Tyson. Asnjë s'njeh Neil Tyson. A e ke dëgjuar? Çfarë kanë dëgjuar? Shumica njohin Mike Tyson, se sot është prioritet boksi dhe jo shkenca. Mesin e njohin gjithë, Neil Tyson nuk e njohin.
E njohin vetëm ato që janë të pasionuar ndaj shkencës. Por një nga asteroidet në qiell është me emrin e Neil Tyson. Është sot 65 vjeç dhe podcastet nga më të fuqishëm shkencës i ka ky person. Dhe jemi ke Mike Tyson. Me disa çuna të ri. Dhe i thotë sa e bukur, është shumë e thellë. I thotë, "A t'ju tregoj gjë?" I thonë ato, "Po." Po flasën këtë moshë, i ka kalu të gjitha, burgun i ka kalu kur fitonte 30 milionë euro me ndeshje me radhë. "A t'ju tregoj gjë që në keni vështirë ta besoni se jeni të ri tha." Thonë ato, "Po na e thuaj." Tha, ditët më të lumtura të jetës time i kam pas në burg. Ti shifi ato kamera, ato të luajt gjithë nga veni, ky njeri i famshëm në botë, thot burgun, e kupton? Me ndeshje fitonte 30 milionë euro. Çdo gjë në këtë botë ishte aty njeriu më i famshëm, me një grusht rrezonte më të fortit asaj kohe. Gjithanej ishte Mike Tyson, nuk ishte Neil Tyson. Edhe nuk po i mbante vetë çuat e ri. Dhe i thot njëri pash, zoti tani se nuk kemi për total. Ke fituar me ndeshje 30 milionë euro, thu isha më mirë në burg. Dëgjoni tha. Dhe ka dhënë një formulë kuranore. Pra, qofse ka ekstrakt Kuranit, e ka dhënë me këtë shprehje që ka thënë. Dëgjoni tha. Nuk ka dënim më të madh se t'jep Zoti kur t'i plotson gjithë pasionet dhe dëshirat dhe veset që ke. Perl. Pra Zoti më nalon neve në dorën tonë me të thonë zgjidhe ti të ardhmen e jetës tënde. Do ketë gjëra që ti i logjikon dhe janë të mira, po do futesh pasionin. E do futesh vesin. E do futesh epshit e këqija dhe kur ta shohësh veten në fund të rrugës je shkatru. Zoti kur s'ta bën këtë. Dhe ky këtë tha. Tha kur Zoti nuk po menon më për ty, nuk të don më, ti plotson gjitha ato që të shkojnë në mend ty. Allah. Edhe shkatrohesh. Tha je ka pa vet, i ka kalu, pra ai është musliman, po këtë e kanë nxjerrë eksperiencë nga jeta. Tani kur po themi Mike, po pejgamberi alayhis salam, Allah. I ka ngret duar dhe ka thonë, o Zot, dobësinë time ta parashtroj ti. E ka këtu dobësinë ke vetja dhe ja kalon Zotit çdo gjykim suprem. Me nurin tënd, ka thonë, dritën tënde, rrezaton qejtë dhe toka. Pra ti e orienton qejtë dhe tokën, ligjet, çdo gjë që i ke vendos brenda saj, jashtë saj, midis saj. Dhe ka thonë, më fal o Zot, nëse nuk dita ti thras njerëzit e Taifit në Islam. Shive, me këtu ke vetja. Kjo është një edukat e nivelit shumë të lartë me Zotin dhe me njerëzit. Sa më ignorant, sa më i paditur, ja vën fajin gjithmonë tjerëve asnjëherë s'ka faj. Asnjëherë. A është kështu? Gjithë ditën tu shajt njerëzit në Facebook. Po. Sepse ai s'ka asnjëherë faj. Gjithë ditën duke shajt njerëzit në Instagram, TikTok, pastaj nuk shajnë më me mesazhe, po shajnë kështu. A është realitet apo jo? Realiteti është. Gjithë janë të këqij përveç atij. Kurse në edukatën islame dhe me Zotin dhe me njerëzit do të më thonë një herë, me Zotin një herë pa diskutueshme që faji është i imi dhe Zoti është i pagabushëm dhe më don të mirën se më ka kriju, po edhe me njerëzit do të më thonë shpesh që e kam fajin unë. Fiks. Kjo e bën një shoqëri më të mirë. Po filluam që s'ka si unë dhe tjerët janë gjithë nga bim, në shoqërinë e mirëfillt islame që është kaotik. Po, edhe aq më tepër pas në raport me Zotin. Në qoftë se në shoqërinë islame thua që unë po thuj se jam i pagabushëm dhe tjerët gjithë gabojnë, me këtë njeri t'japi sugjerim vëlla, vetëm selam. Selam edhe hik se nuk merr gjë prej ti. Po. Kurse po pe njeri që të thotë vëlla, duhet mi pa se kemi kusure shumë. Mos merrni me të tjerët, merrni me të metat tona, mos e largohet njëri nga afër vetes. Dhe pejgamberi tha, o Zot, unë s'dita me i thirr njerëzit në Islam. S'dita ti thras njerëzit në Islam. Edhe ashtu ishte me gjithmonë. Sepse rrugët që ti thret në Islam janë shumë llojshme. Pejgamberi alayhis salam përdori një nga ato, por ka pas dhe 100 tjera që mund të funksiononin. Dhe ja ktheu fajin vetes. Dhe i thot fjalën e fundit, marrët një nga lutjet më të fuqishme, ka thonë qofse si e Zoti hidhur me mu sikur s'm ka ndodhur asgjë, jam mërzit. Allah. Se kishte i gjë. Sa gjë të mirë ka pas. Edhe e ka shpjeguar pasaj. Ka pas që i natin e ka pas shkurtër dhe i kalon të prija. Pra kur themi natin, stresin. I vinte shpesh, u mërziste pak dhe i kalon të shumë shpejt. Kënaqësia i vinte e gjatë dhe ishte me zor të iki. Dhe ka thonë, njeriu më i mirë është ai që mërzia i vjen rrallë dhe i mbetet pak. Edhe vetë ka pas këtë të parë. Prandaj sa ka kaluar dhe ka bërë këtë dua sikur kishte ndodhur gjë. Allah. Ku e kishte mendjen? Ke çipi
dhe ke qiriri, ke pjesa ballore e trurit për dawa, për t'i ftu njerëzin në fe, dhe direkte, çka ka bo? 2 pronar t'i kopshti. Shohin, tu i rjedh pak gjak me fluhur, shoh Muhamedin me Zeidin, dhe i thojnë ati, ishte i shërbëtor aty, që për ato ishte pa vlerë, quaj Adas. Kështu ka pas emrin. I thojnë, qoj në i frut, se gjinaf të shkretët. Ato si dihet emri, ky është Muhamedi a.s. që pa lind djeli në zan e në të shehud e më namaz përmendet miliarda herë. Atyre dyve nuk i dihet emri. Ato e bon për Ahmet. Tha, qoj disa fruta, zot jash përbleft, po them që çoja disa fruta, edhe vjen Adasi, me urdhrin e pronarëve. Dhe i thot, pronarët mi dhan këto fruta për t'u qetësuar se e shohin që ke shqetësim. Edhe je vra, ke plag, je me pluhur, duket që ke udhtu, duket që je lot, kështar në këmbë. Pejgamberi alayhis salam e sheh, po tash ifte i person thotë a është musliman apo jo, se pejgamberi alayhis salam ka takuar Xhebrailin. E ka pa xhenetin dhe xhenemin. I rifte zemra vetëm për atë. Vet 24 orë. E ka pa dhe e ka marrë frutin dhe ka thonë bismillah. Kur ka thonë bismillah, Adasi ka qenë rob në Mekë, po nga Iraku. Që pejgamber kanë shumë, po një nga ato Yunus ibn Meta, Yunusi alayhis salam që përmendet në Kur'an. Ka thonë, të bëj pyetje pejgamberi, ço kjo bismillah? I thotë bismillah do thotë me emrin e Zotit, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. I madhi Zoti qofshim atij fal. Na ka dhënë gjitha ushqimet edhe frutat. Pra i shpjegon se nuk është shpjeguar në hadith me gjatësi, po kush ishte më thirrës se sa pejgamberi? Edhe nga bujaria, ai e ka njohur më mirë se të gjithë emrin e Zotit El Kerim, bujari i madh. Për shembull, mund na jepte vetëm hurma. Mund na jepte vetëm banane. E ka mbush tryezën me fruta për të regu sa bujari madh është. Edhe me ushqime po e njëjta gjë. Dhe i shpjegon profeti. Ai mbetet kështu. I thotë, nga je Adas? Filloi, hyri. I thotë ai, nga Iraku, nga filan vend. Po ti qenë ke thotë nga vendi i Yunus ibn Meta. Ai se bajti dot veten. Tha pash Zotin, ju arab se njihni fare, tha, vetëm ti e njihke. Pronarët as kush s'ma ka përmend. Ku e njefti Yunus ibn Meta? As guxonte me ja përmend arabëve se adhurosh një dhe ishin mbarum në atë kohë. Kurse ai e dinte Yunus ibn Meta nga vendi atë që kishte qenë pejgamberi i Zotit. Po thot pejgamberi jon i dashur, ka thonë po unë dhe ai jemi vëllezër, jemi pejgamber të dy. Ai ju tridh trupi dhe ja merr durat pejgamberit dhe ja puth. Ja merr kokën e puth. Ai shumë e dashuroi pejgamberin për çastin sa 2 pronarët, të gjithë si dihet emri thanë e shumë shërbetori normal, e më duket se na u bë budalla atje. Se nuk po çka, ne i dhami mi fruta ky rritu e putë, se në fakt po ta shihshe nga larg, nuk e kuptoi dot. Po saktë. Kurse ai ishte i emocionuar dhe trupi u dridhte, se e kuptoi që ai ishte një Yunus ibn Meta, është pejgamberi i Zotit dhe Adasi e dinte që pritej të vinte pejgamberi i fundit i Zotit gjithësisë. Fakti për shembull që pas gjithë kësaj gjëje në fund fare dihet te Allahu jo vetëm që s'kishte as mërzi as diçka, po i solli dhe një engjëll në ato momente për t'i dhënë prapë dhe një shans tjetër që jo vetëm që s'jam mërzit me ty, po tashmë tajfin ta kam lënë dorën tënde. Merr dhe bë me ta çfarë duash. Mbasi mbaron me Adasin, pejgamberi nuk e mbyll udhëtimin këtu. Ecën me Zeidin. Pejgamberi para, Zeidi mbrapa, vjen Xhebrail Amini. Selamu alaikum ja Rasul Allah. Xhebraili e ka thirrë me selam e me cilësi, si ka thonë Muhammed. Selamu alaikum i dërguamit madhit Zot. Gjithmonë në mision. Siç e thret Zoti në Kur'an. Në mision. Ka thonë aleikum selam ja Xhibril. Dhe mbi ty qof paqja bekimi. S'ka gjë më të bukur kjo selami që japin muslimanët. Musliman që nuk ka kuptuar klasën e parë, që t'jep selam e të bë keq. Selam do të thotë për me je i rujt, nga mu ke vetëm paqe dhe un po të dhash selam s'të bëj dëm. S'gju me gurë. S'gju me gurë s'të bën ta si lloj zullumi. Kurse ai që thot selam e të mashtron, ai që thot selam është kaotik, ai që thot selam sikur s'ta ka dhënë selamin për nga e keqja që bën, kopësht islam.
s'ka kuptuar gjë. Po shiqyr musliman se s'do bëjmë njerëzit. Jo, elhamdulillah. Thot la ilaha illallah është musliman, po shumë larg asaj që kërkohet. Sot Xhibril Emini. Ky engjëll i madh që është me mua, është engjëll i fenomeneve. Zoti i gjithësisë e pa drejtsinë që bëri Taifi me ty. Zoti i gjithësisë është dhe i drejtë dhe i mëshirshëm dhe din ku ta vendosi drejtsinë dhe mëshirën. Folë mirë për profetin që nuk ishte vetëm i mëshirshëm, ishte ekuilibrues i jashtëzakonshëm. Imagjino Zoti i gjithësisë që gjithë universin e ka vendosur mbi ekuilibra. Thot e pa Zoti i gjithësisë atë gjë të keqe që bëri Taifi me ty. Prandaj engjëlli i fenomeneve, qofse dëshiron, mund ta urdhërosh që të vejë drejtësia në vend, dhe dy kodrat që janë në Taif ti bashkoj, edhe ato që bën zullum ti dënoj. Mbar. Profeti gjëja fundit ishte qetësuar, ishte kënaq se kishte marrë shpërblim ke Zoti, e kishin godit në emrin e Zotit, ai kishte shtu grada pafund, ai e dinte këtë. Gjëja e fundit që i shkonte në mend për hakmarrje. S'kishte lidhje. Dhe i thot, jo, unë kam mall të madh, dashuri të madhe, unë mendoj gjatë që banorët e Taifit bëhen musliman, pasardhësit e tyre ta adhurojnë Zot dhe mos ta adhurohet Zot tjetër përveç tij. Allah. Dimension, se mirë engjëllët që e kuptojnë, po ky ishte njëri që të sytet nga djalli, nga kjo botë, nga ka nerva. Ore gjysore përpara ke hongër gura, deli noti. Po, jo vetëm gurat, po ofendime se ishte në mosh. Dhe këtu Xhebraili ka folë dhe ka thonë, sadaqa men semaka raufun rahim. Tha, sakt shumë e ka i madhi Zot që të ka quajtur ty, Rauf i dhemshur, Rahim i mëshirshëm. Allahu akbar. Dhe nuk e pranon Muhamedi alayhis salam, dhe desh Zoti që kur u shliru Mekka dhe banorët e Taifit u bën musliman. Dhe gjithë fëmijët që lindshin prej tyre, lindshin në një Zot e një vetëm, dhe shirku edhe adhurimi i zotrave të rrejshëm dhe qesharak ishte mbyll etapa e tyre. Pra ajo që e tha, Zoti ja realizoi. Ky është kulminacioni për mendimin tim në ato çaste, sepse mund të qetësohesh nesër pas nesër, por në ato çaste të tipit dorë që të kesh mundësi të marrësh hak, dhe të jesh aq i kthjellët dhe të mendosh, kjo tregon qartë çfarë misioni ka pas dhe ku nuk e ka shfrytzuar ndonjëherë personale. Jo. Në ka qenë, çfarë thash, të jetojshe me atë nuk e kuptojshe. Tani. Më fal ta shpjegoj këtë, lutem se është ajka. Ne jemi 1450 vjet më radhë. Të jetoje me atë nuk e kuptoje. Jo, 1450 vjet më radhë. Që do të thotë, shpesh herë ka qenë aq i avancuar sa Omeri dhe shokët e vet se kanë kuptuar. Sakt. Mas 5 vjetësh, mas 3 vjetësh, mas viteve e kanë kuptuar sa vizion madh ka pas, edhe sa i zgjuar dhe i mençur ka qenë me lejen e të Madhit Zot. Ke pas marrëveshjen e Udhëbijës, se kanë kuptuar, janë mërzit, ke pas ke pas shumë momente në jetë që si kanë kuptuar. Por patën fatin që të jetojnë me atë dhe shumicat e gjërave ti kuptojnë. Dhe prandaj edhe ato dolën nxënës të mrekullueshëm që shembën perandorit të dobët asaj kohe. Nxënësit e tij shembën perandorit, po ai vet prandaj e mori Madhi Zot se u prishën ekuilibrat e tokës. Ti ishte ai, s'kishte kuptim më. Nuk i dilte gjë dot përpara. Për nga ndërtimi, për nga Kurani, për nga kuptimi, për nga lidhja me Zotin, për nga burëria, për nga ndeshmëria, për nga bujaria, për nga morali, për nga lirësia, nuk mund që dot. Nuk e imagjino dot çfarë ka qenë. Besimi që kishin njerëzit kur shifshin sinqeritetin e madh, sa shumë e donin, më shumë se sa familjarët e tyre, pa i imponuar si gjë, për nga vlerat e mëdha, për nga mirësia e madhe që posedonte, nga aq bukur dhe me shpirt sa e shpjegonte fenë të Madhit Zot, e donin njerëzit shumë. Dhe ku mund ta përballojsh atë më? Sakt. Që të falë se ta ndërpreva i pyetje, edhe ta mbyllim. Po, doja vetëm thjesht, duke qenë drejt edhe mbylljes podcastit sotëm. Gjatë kohës që ti po flisi, unë po mundohesha që gjithë këtë realitet ta sillja në kohën e sotme. Sot mbase nuk ka Taif që të dëgjojnë me gura, po kanë ato gurat e komenteve që jenë rrjetet sociale jenë gjatë gjithë kohës. Sot mbase nuk ka Taif që të ashu mirë, po neve në raport me pejgamberin sa selam nuk është për shembull se na kalojnë këto gjëra të pavëmendshme. Për shembull, nëse hedhim një status ose dikush na e merr ose e ka hedh diku tjetër dhe shikon domethënë njerëz që të shajnë,
ne nuk është se I kalojmë dot kaq lehtë dhe themi okay, ne do ta falim siç e ka fal pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ky realiteti sotëm dhe shpesh neve kjo gjë na kthehet në të kundërt dhe na pengon ato që të vazhdojmë në ecjen përpara për të prezantuar fen tek njerëzit. Po, është. A mos është kjo që neve nuk kemi të qartë misionin që kemi brenda vetes? S'ka diskutim. Normale dhe pranohet. Duhet të jemi ndërgjegjshëm. Neve e vëmë personalitetin ton dhe veten ton para fesë, shpesh herë. Pra domethënë, kur tjetri të ofendon, të shan, të hyen, dhe ti e duke bërë diçka të mirë, pejgamberi do e kalote shumë lehtë. Asnjëherë për shembull si është kthyer banorëve të Mekës apo dhe Taifit që tregum që ato e shanin 10 herë, qoftë dhe 1 herë me u kthy. Po që I kishte shame dhe fizike dënim ato. Ka qenë qartë. Sepse ai kishte një destinacion për të shpërndarë fenë e Zotit dhe për të fituar xhenetin dhe për të qenë njeriu I parë në botë që arriti më shumë se gjithë njerëzit e tjerë veprat e mira. Kuptohet, ne shpesh herë e dashurojmë veten jashtëzakonisht shumë. Dhe nuk e kemi për merak apo shkon feja përpara apo I shpjegojmë njerëzve Zotin e gjithësisë, po e kemi hallin anashajt I njeriu apo jo. Ai që ka bërë Facebookun, ai që ka bërë Instagramin, ai është tregu I zjut. Ka vendosur një delete aty. Kjo është maksimumi që duhet bëjë musliman. S'të pëlqeu I koment, thoj në herçunat kanë ai koment që nuk është ashtu siç duhet. Mos se ktheni me të sharë. Vendosi një delete. Kur është pak më I dhënë për të shajt më shumë, është një tjetër që quhet blok. Dhe as nuk merr gjinaf. Për të shajt me të ati ditë gjykimi duhet me të kthyer ai ty borxhin që të ka shajt, dhe jeta vazhdon, nuk kemi shumë kohë. Ti e shikon si vjen Ramazani si I hikën. Pra tregon që jeta po ecën shumë shpejt. Dhe ne I ditë të ikim nga kjo botë. Po mbetëm shajti e shajta, si ta shajt çik më shumë unë, bësh njeriu vogël. Pejgamberi alayhis salam nuk u bonte dot I vogël. Ai donte më u bë njeriu më I madh I këtij njerëzimi, dhe ja arriti. Ne jemi në rrugën e atij, jo në rrugën e shejtanit me të share me gjëra që nuk kanë asnjë lloj vlere. Pra le të vazhdojmë, edhe vëllezërit e motrat që na dëgjojnë, të vazhdojmë rrugën e të madhit Zot, të fitojmë mirat e kësaj bote, të fitojmë xhenetin në botën tjetër, të jemi me pejgamberët e dashur, gjithë secili të japi llogari për veten. Ishte podcast shumë I paqshëm, ndërkohë që flitet për Taifin, flitet për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, dihet domethënë që këto janë nivelet më të larta të njerëzimit dhe shpresojnë të marrin grimca të vogla të durimit dhe të lumturisë nga kollosi I njerëzimit. Kështu mbyllet edhe ky podcasti I sotëm. Zoti është përbleft dhe shikohemi në podcastin e radhës. Agjerim të letët pranuar. Shifemi podcastin e radhës. Amin.